Qëtë personin që i ki mball, i ka shkru shumicën e letrave kur është bo ushtria që sot e kije. Qeveria Ramush Haradinaj na ka pru Radoiçiqin n'zyre. Po e dim. Mole mos fal pa lidhje, po. Jo. Faktike, zoti, kuptoj. S'u bën nervoz se u shqetësove që tregova kush e ka bo ushtrinë. Ju keni bërë në telefon, keni kalu ligje, ne kam hajde. Jo. Je partner je. Kur ka dal lista srpska pe qeverisë? Zoti Tahiri, unë ka dal kur e keni bo ushtrinë. Pyetja që është për Besnikun, cila qeveri ka rrit buxhetin për mbrojtje? Më thuaj të lutem. Kush e ka arrit me kalu 2% në këtë drejtim? Qëtë personin që i ki mball, ka qenë personi i cili ka shkru shumicën e letrave kur është bo ushtria që sot e kije. Po, sepse keni qenë pjesë e qeverisë e cila ka qenë në atë kohë, apo? Jo, veç po them. Jo, po, po thu që personi që ka bërë, po mbet çka ke bota apo. Jo, po pyes cila qeverisë, nga përgjigjja është gabim zoti Tahiri. Qeveria, ju dini shumë mirë. Qeveria e Ramush Haradinajt e ka themelu ushtrinë e Kosovës, proces i cili ka qenë i bllokuar. Qeveria Ramush Haradinaj na ka pru Radoiçiqin në zyre. Po e dim. Mole mos fal pa lidhje po. Jo. Faktike, zoti Tahiri, unë të kuptoj që ty nuk të pëlqen kjo. Jo. Po e kuptoj këtë pjesë. Po kjo është qeveria Ramush Haradinaj. Fol për Radoiçiqat që folin në telefon. Jo, po kjo është qeveria Ramush Haradinaj. Fal, fal. Kjo është qeveria Ramush Haradinaj. Nuk kam kohë me fol për atë se i kam plat prit rrim temë se vete. Kuptoj. S'u bën nervoz se u shqetësove që tregova kush e ka bërë. Jo, në asnjë moment nuk shqetësohem, përkundrazi. Qeveria jonë, qeveria jonë e ka bërë ushtrinë e Kosovës. Ajo ushtri, pat ushtri. Gëzohem jashtëzakonisht shumë. Koha e Arianës, 30 sekonda, mos i ndërhyni njëri tjetrit. Mirë dhe, e çove argumentin deri në fund. E çove argumentin deri në fund. Nuk e argumenton, tha çka keni bërë, tash po i tregoj çka kena bërë. Jo, jo, disa herë. Cila qeveri e ka rrit buxhetin për I gjithë kontraktimi që është në zyrën e kryeministrit, është dokument konfidencial që s'muj ta kallzoj unë ty e me ni këto edhe Rusia dhe Serbia. Ju keni qef me i valvit me i mu dronat. Na e kena bo, na e kena bo ushtrinë, ne e kemi kontraktue. Dhe ti diskutimin që don me bo për Radoiçiqin, beso, është, edhe njerë po të më është marrë, ku të bjen që të sta. Jo, se ti ke, ju keni bërë në telefon, keni kalu ligje, ne kam hajde, je partner je. Kur u dora, kur ka do lista srpske pe qeveri, fal. A e din një pyetje, apo një pyetje. Kur ka do lista srpska pe qeverisë? Ka dal kur e kemi bo ushtrinë. Po ju e keni, ju lutem. Ju lutem. Bashkë me PDK-n e keni prit derisa kanë ardhur pe Beogradit. Faleminderit. E kemi prit me e kemi prit e ju kanë votu s'kena fol në telefon. Po Arian, po Arianës. Para meno, kryeministri thojke në televizion, thojke, jo këto janë, këto janë, këto këto incizime janë të rrejshme. Ajo mimoza që kish fol, thojke janë të vërteta. Kujt me i besu juve? Mirë.